O munafik, zani a tu tradhtu. Sa dush ti thuj, valla, ta du të mirën. Po a tu tradhtu zani jot, gestikulimet tradhtojnë. S'ta le Allahi, nuk ta le Allahi, kuptoje? Nuk ta le, se s'munesh zanin me tjetërsu. Valla, këtu çdo njani prej muslimanve e ka shiju një herë n'jetë. Kur dikush, për shembull, ti kallzon disa të mirë dhe ti pret mu gëzu ai me thy, ai qysh ta kthen ty? Mashallah, pa mirë me mirë, krejt e kanë. A di mundet ta relat, re, ta ban relative, do thonë, krejt kanë. Për shembull, ti ke arrit një arritje shkencore, për shembull, ti i bo magjistër shkence, i bo doktor shkence, po mirë me, plot ka doktora shkence, e di? O ti çka je, o ngelafsh. O njeri që kërkush s'ta ka pa hajrin n'dynja. E kupton? Marrë më thuj more, shyqyr që ka në umet njerëzit që mësojnë. Thot Allahu Azza wa Jall, e sikur donim ne kishim ja tregu Muhamedit alayhi salatu selam, po ato njifshin prej shenjave të tyre. Për shembull, me siguri ato njifen prej kujt? Prej të folurit. Që këtë ajetin kuranor. Këtë e kena një pjesë ku e komenton Ibn Kajimi ku thot, me siguri që ata do t'i njihnin nga toni, zani, e ke pa, i të folurit. Tregon kjo shumë. Disa, disa, a di pse më keqen që këtë pjesë? Se, kur tradhton zani jot, a shumë keq, se i joti është. Edhe tradhton zani jot. Munafikat i tradhton zani vet. E ki pa, kur e sheh ndonjë sen të mirë te dikush, ai nuk do të thoje mashallah, ama au, mashallah, e tradhton zani, ti në ven e vren se e ka tradhtu zani. Au, sa mirë, a në të kundërtën ai me zemër thot, u, inshallah të kallet, ja rabbi. Inshallah të plas, ja rabbi. Do thot, e tradhton zani vet. O munafik, zani a tu tradhtu. Sa dush ti thuj, valla, ta du të mirën. Po a tu tradhtu zani jot, gestikulimet tradhtojnë. S'ta le Allahi, nuk ta le Allahi, kuptoje? Nuk ta le, se s'munesh zanin me tjetërsu. Valla, këtu çdo njani prej muslimanve e ka shiju një herë n'jetë. Kur dikush, për shembull, ti kallzon disa të mirë dhe ti pret mu gëzu ai me thy, ai qysh ta kthen ty? Mashallah, pa mirë me mirë, krejt e kanë. A di mundet ta relat, re, ta ban relative, do thonë, krejt kanë. Për shembull, ti ke arrit një arritje shkencore, për shembull, ti i bo magjistër shkence, i bo doktor shkence, po mirë me, plot ka doktora shkence, e di? O ti çka je, o ngelafsh. O njeri që kërkush s'ta ka pa hajrin n'dynja. E kupton? Marrë më thuj more, shyqyr që ka në umet njerëzit që mësojnë. S'i bo qefi, valla njerëzve s'u bo qefi. Sidomos si munafikave, këtive le që s'u bo qefi, po e kanë edhe një sen tjetër. Kjo, kjo është më e rrezikshme. Inshallah des nesër, ja Rabbi. Inshallah kurrë s'e shijon që këtë mirë. Do thonë, ato me loçkën e zemrës luten. E për këtë arsye Allahu Azza wa Jall kështu i demaskon.